Radhë parë, dënat mund t'jenë shumë institucione, databazat kanë dalë ndryshme, kanë dalë nga shumë institucione, por gjitha këto ka një përgjegjës, dhe përgjegjësi është Edi Rama. Sepse përgjegjësia shkon shumë lartë, është krijuar një shkrije e shtetit me partinë, e cila doli haptas dhe doli mpa në muajin prill me publikimin e mbi 910.000 ID-ve, 910.000 të dhënave tjerë të shtetasve që votonin në qarkun Tiranë, ku ishin të bashklidhura me to të dhënat se ku këto individ punonin dhe shumë e shumë informacionet tjera në rubrikat e ndryshme që ishin shkruajtur nga të ashtu quajturët patronazhistë. Skema e patronazhimit të Partisë Socialiste, skema e patronazhimit e Edi Ramës për të marrë dhe për të vjedhur votën e shqiptarve, është ajo që i ka prodhuar këto dhëna nga gjitha databazat, duke nisur nga tatimet, më pas dolëm këtë dëpëshët të reja me targat e makinave, dhe ku e ku mund të përfundoj. Praktikisht, si që tha dhe në atë ko, kjo është vetëm maja e icebergut, sepse shteti ka pa fund të dhëna, gjithçka që kanë qytetarët i është bëzuar shtetit, dhe shteti paguhet me taksa tona për të bërë pikërisht këtë, për të ruajtur të dhënat e njerëzve, për të ruajtur identitetet e tyre. Sot është cënuar siguria kombëtare, sot është cënuar gjithçka, sepse gjithçka ka dorë shesit, ka rënë në dorë të gjithkujt, ka rënë në dorë të kriminalëve dhe situata ka vetëm një përgjegjës, ka Edi Ramën dhe qeverinë e tij dhe gjithë institucionet që duhet ta runin këtë. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ekziston për të menaxhuar, për të mbikëqyrur, për të koordinuar sistemet qeveritare, ekziston aty për të ndërtuar dhënat e shtetasve shqiptar. Por ajo që ndodh është që këto agjenci ndërhyjnë vetëm kur ka hallë personale Edi Rama, sepse shërbejnë dhe punojnë vetëm për Edi Ramën. Kemi agjencinë për mbrojtjen kibernetike, që është njëkohësisht agjencia për certifikimin elektronik, e cila është një agjenci që duhet të merret me përkujdesjen që të ketë mbrojtje kibernetike, të ruan të dhënat e shqiptarve, por kjo agjenci ne kemi parë që reagon vetëm kur hapen portale që qeveria do t'i mbyllë, dhe për këto reagon në pak minuta ose në pak orë dhe i mbyll, por kur cënohet siguria kombëtare, kur cënohen të dhënat e shqiptarëve, praktikisht gjithkush fsheh durët, gjithkush fut kokën rrë si struci dhe thot ne nuk dim gjë. Edi Rama kërkon ta kaloj përgjegjësinë ke disa individ, por përgjegjësia është më tej se aq, sepse askush, asnjë zyrtar shtetor nuk besoi se e çon në përmend të veproj i vetëm dhe pa urdhëruar nga dikush. Përgjegjësia vjen shumë lart dhe vjen nga shkrirja e shtetit në një me Partinë Socialiste. Zotja Asa, kryeministri po themi ka përgjegjësi politike duke qenë se si drejtuesi i vendit edhe duhet siguronte këto të dhëna sensitive. Por duke pasur parasysh nga dokumentet e cilat kanë dalë, mund të konstatojmë që kanë dalë nga një institucion, pra është një dorë vetëm që i kanë nxjerrë këto apo janë nga institucione të ndryshme si nga DPSHTR apo tatimet? Në rastin konkret të pagave, ajo që duket nga në pamje të parë, pa tjetër që organet kompetente, prokuroria, SPAK-u, do të bëjnë detyrën dhe të investigojnë, duket që pagat kanë dalë nga tatimet, se fundja fare tatimet i përpunojnë këtë pagë. Por ajo që ka ndodhur nga 25 prilli deri më sot, është që Dirina Ibrahimi, nga drejtoreshe përgjithshme tatimeve, që nxorrit dhënat e pagave të shqiptarëve sheshit në muajin janar, më pas në prill, ndoshta dhe shumë mujt të tjerë që nuk kanë dalë në publik, janë rrjedhur, janë hequr nga databazat, u promovua dhe sot është në qeveri. Pra, ata që kanë gabuar, ata që kanë thyer, janë promovuar sepse ata nuk kanë bërë për vetë. Ata e kanë bërë për Edi Ramën, e kanë bërë për çandazhuar, e kanë bërë për të kërcënuar dhe për t'i marrë votën shqiptarëve më 25 prill. Dhe gjithçka bëhej dhe prandaj Edi Rama mbronte patronazhistët, sepse gjithçka duhej për të intimiduar qytetarët, për t'i marrë atyre me çdo kusht votën për një mandat të tretë për Edi Ramën. Zoti Asa, a keni informacione ju, do më thënë, se përveç këtyre databazave, ka dhe të tjera që mund të lidhen qoftë me të dhënat më sensitive për bizneset, apo? Ajo që është qetësues është fenomeni. Në momentin që fenomeni ka ndodhur në një databazë, në dy, mund të kenë ndodhur në pafund databaza të tjera.
çdo lloj e dhënë, çdo qytetari është e depozituar në shtet, në institucionet që kanë përgjegjësi për të menaxhuar këto dhëna. Një gjë tjetër shqetësuese është për shembull një dabas tjetër që shkruar së fundi. Për synime të tjera, synime që kanë të bëjnë me ruajtje nga evazioni, që kanë të bëjnë me ndjekje në parave që mund të shërbejnë për terrorizm, korupcionat tjera, i është dhënë aksesi me liqë tashmë dhe po përgatiten sistemet, që drejtoria përgjithshme tatimeve, pikërisht kjo që rrodhi pagat, ketë akses në të gjitha llogaritë dhe gjendjen e tyre në kohë reale për gjithë shqiptarët. Kjo është një fazë tjetër që shteti i Tiranës do ta çojë, sepse nga një anë i gjejmë zbukurime, i gjejmë retorikë se si do ta shprehim popull, se si do t'ia themi pse duhen këto sisteme. Nga ana tjetër ajo që po bëjmë është përqendrohemi në një dorë të vetme, të dhëna pafund, por që nga ana tjetër bëhen shumë cënuese për jetën e qytetarëve. Sepse sot është një problem shumë i madh, ka një pafundësi kriminale që e din targën e makinës, din sa të ardhurë ka individ dhe praktikisht mund ta gjejnë ku qarkullon dhe mund të bëhen sulm. Në çdo vend të botës qeveria do të kishte rënë, në çdo vend të botës gjithë zyrtarët që janë bërë pjesë e kësaj do të kishin mbajtur përgjegjësi. Në rastin më të thjeshtë, përgjegjësia më e vogël është përdorimi i detyrës për atyre që kishin për detyrë ta ruanin dhe sigurt të cënohen nga jashtë. Por ajo që duket është që nuk ka cënim nga jashtë, ajo që është artikuluar edhe nga vetë qeveria, është artikuluar që këto kanë dalë nga sistemet, kanë dalë nga individ. Dikush i ka shtyrë këto individ që t'i nxjerrë këto dhëna dhe skema e qartë e patronazhimit, ajo për cilën spak duhet kishte hëtuar dhe jo që duhet kishte mbyllur çeshe, do të nxirrte përgjegjësit, sepse të dhënat që dolën mbi pagat ishin ka ajo skemë, ishin ka ajo database. Për 910.000 votuesit e Tiranës, krahas tyre ishin dhe vendet ku punonin këta individ. Dhe kjo vjen pikërisht nga i njëjti format që doli për janarin, doli për prillin, dhe nuk e di se sa. Kjo mund të jetë thjesht maja një icebergu të madh, sepse të dhëna ka pafund. Ajo që s'duhet ndodhë është nuk duhet dalin publik. Dhe ata që mund t'i kenë, praktikisht nga një anë i bëjnë shërbim publikut duke treguar kush është situata, po nga ana tjetër cënojnë dhe sigurinë e qytetarëve. Do ishte mirë që institucionet të gjitha të marrin përgjegjësi, autoritetet koordinuese kanë gjithë mundësinë në çdo moment veprojnë, ka ligje shumë strikte këtu për mbrojtjen e dhënave personale, ka ligje shumë strikte për shumë vitesh për koordinimin e databazave shtetërore, për menaxhimin e tyre, ku janë procedura auditi, për dhe njësër procedura të tjera, cilat duhet garantojnë këtë, që në qofë se ndodhi gjithçka të gjihet në mënyrë shumë të shpejt përgjegjësi, dhe të parandaloj pikërisht këtë që po ndodhë sot, këtë që ka ndodhur tashmë, rrjedhin e dhënave, ka një pausi dhëna, janë pronat, janë të dhënat për ndimin ekonomikët qyetarve, ka sisteme me dhënat e shëndetit e njerëzve, ka një pafundësi sistemesh ku ne, si shqiptar, i kemi besuar gjithë të dhënat tona. Këtë duhet të bënte shtetit i mbronte, por shtetit ka vetëm një qëllim të mbajnë pushtet e Tiranës. Zoti Hasa, si qëndron piramida e këtyre të dhënave në fakt? Pra, emrat me pagat i ka vetëm drejtoria tatimeve, apo që janë edhe për shembull, po marr shembull tek Akshi? Ka piramidë? Atëherë, piramida është institucionale dhe çdo institucion mban pjesën që i takon. Në rastin e pagave, i mban drejtoria përgjithshme e tatimeve. Në rastin e regjistrit të biznesit, regjistri i biznesit, për shkak të tashëlluar për qytetarët, e mban qendra kombëtare e biznesit. Të dhënat fiskale dhe tatimore të këtij regjistri të biznesit i mban drejtoria e tatimeve. Ajo që bën platforma ndërveprimit dhe bën Akshi është ndërlidhja gjithë këtyre sistemeve në një, por përgjegjësia më e madhe i takon për një arsye Akshit. Akshi ka të punësuar të gjithë IT-t që punojnë në shtet, janë të punësuar nga Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Pra Akshi ka sy, vesh dhe duar gjithandaj. Kështu që në çdo institucion ndodhet, në çdo institucion është prezant
dhe ka pikë një nga detyrat funksionale, cilën e ka me ligj, është që të koordinoj, të monitoroj bazat e dhënave shtetërore, të monitoroj për probleme teknike, të monitoroj për probleme ligjore dhe një bazë dhënave shtetërore ngrihet me vendim të Kryet Ministrave. Është një akt juridik që e krijon dhe ka një sër rregullash për menaxhimin. Çdo individ që hyn ka një përgjegjësi të caktuar, i ka të drejtat e caktuara. Nuk janë këto gjëra, nuk mund të ekzistojë një bazë dhënave shtetërore e gjitha e shkarkuar në kompjuterin e dikujt. Për çfarë? Kush është përdorimi që mund të bëj? Për çfarë do i duan dikujt të gjitha pagat e gjithë shtetasve që marrin pagë në Republikën e Shqipërisë, përfshirë dhe shtetas të huaj? Ktu i lind e drejta gjithkujt të kallëzoj penalisht qeverinë, kallëzoj akshin, drejtorinë e përgjithshme të tatimëve dhe njësoj institucione të tjera për të dhënat që i kanë dalë, që krijojnë një sër problematikash, si nga ana e privatësisë, po krijojnë edhe problematika të tjera në kompani të ndryshme, me mënyrat e pagesa, fundi e fare marrëdhëniet që kompanitë kanë me punonjësit e tyre janë individuale, por çfarë ndodh? Nuk intereson askujt asgjë, sepse Partia Socialiste, Edi Ramos, intereson të çdo mënyrë, çdo mekanizëm që të merrte zgjedhjet. Jo më kot ka, që e kanë shkarkuar të dhëna në 24-25 shkurt, duket ishte data e pagëve. Praktikisht është pritur që deri në 20 shkurt të deklaroheshin pagat e janarit, dhe sa po janë deklaruar pagat, kanë kaluar ato ditët kush deklaron të më vënes, janë shkarkuar në tatime, janë shkarkuar për të futë këtë databazë patronazhistëve. Unë juftoj të shihni, në qofë se këto e emra, këta individ në Tiranë, atë punë dhënësin që e kanë të shkruajtur ke kjo e pagave, a kanë të njëtë dhe këtë patronazhimi. E frikshme ka patronazhimi është diçka tjetër. Kanë qenë shënime, ju i keni bërë publike, të tipit është tim se rezulton që është jashtë vendit, apo gjëra tjera. Shkojmë deri ke sistemi policor. Ekziston të këta baza patronazhimit, kjo është bërë publike, din të gjithë. Kjo na bën dhe të jemi një shtet qesharak. Ne kemi luftuar shumë të mërshim liberalizimin e vizave. Po kjo situatë, këto dhëna sheshit, do vëm pikpyetje çdo lloj marrëdhënie që ne kemi. Jemi një vend antar i NATO-s, por që kemi nxjerrë gjitha rrugëve. Si mund të garantojmë ne sekretet e partnerëve në momentin që jemi në situatë të tillë? Kjo situatë duhet marr fund sa më parë, por që të ndodhi kjo, ka vetëm një mekanizëm. Duhet ketë ndëshkueshmëri. Pa ndëshkueshmëria na ka sjellë sot. Nëse njerëzit ndëshkohen, nuk e çon njëri në përmend të thyej sisteme, të thyej rregulla dhe të nxjerrë dhënat. Momentin që urdhëron shefi dhe momentin që shefi quhet i gjithë pushtetshëm, siç urdhëron për incineratorët, siç urdhëron për koncesionet, ashtu urdhëron dhe për mbushjen e datës bazës së Partisë Socialiste me një qëllim vetëm të mbaj prapë pushtetin e shefit.